Pas deklaratave të IPPR, ditën e sotme se Kina dhe OBSH-në mund të kishin parandaluar përhapjen e virusit në këtë shkallë, një tjetër skandal është bërë publik nga Daily Mail. Sipas Daily Mail, mjekët thanë se ishin në dijeni për vdekjet nga virusi që në dhjetor të vitit 2019, por vetëm në mes të janarit, Kina informoi OBSH-n për viktimën e parë. Mjekët e dinin se virusi përhapi mes njerëzve, por spitaleve ju ishte thënë që të mos tregonin të vërtetën. Këto dëshmi tronditë se do të transmitohen sonte në dokumentarin e rjetit të njohur televiziv britanik ITV, dokumentari shpërthimi i virusi që tronditi botën dhe vjen në kohën kur po shtohet presioni mbi Kinën për të treguar të vërtetën e origjinës së virusit dhe në vend gjenden 13 ekspertë OBSH-s, të cilët për javët në vijim do të jetojnë si është transmetuar virusin nga kafshët tek njerëzit.